E kanë burgos hoxhën. E kanë burgos hoxhën në burg. Pse? Pse ka thonë? Shamia është normë kuranore e zbritur në Kuran për femnën. Allahu Xhelle Xhelaluhu e ka bo farz femna me konë e mlume, sikur çka ka bo farz namazin me falë. Do thot, sa namazi, sa perdja, vinë barabar në këtë din. Hajde në burg. E kanë, i kanë thonë, dënimi jot do t'jetë shumë i lehtë. Po sa do t'jetë i lehtë, kurgjo? Dy raste po i spjegoj. Thonë, ti duhesh me nejtë qëtu në kamë. Një kamë qëtu, venin e vizatu me shkumës. Një qaty kamë, qëtu rri. Veç qëket e ki dënim, nuk guxon pi qiti veni me livrit. Ka nejtë hoxha 20 minuta. Një pikë ujë këtu. Tak. Lshoje dorën teposhtë. A pa 10 minuta. A pa një pikë ujë pinaj. Heke dorën teposhtë. Stražar. Ka thonë hoxha, po kjo kurgjo s'ka na konë, me pas ditë baram kishna folë. Kishna folë baram drejt kishna folë. Kur janë bo 6 orë, pika në krye tak, hoxha gujza në tokë. Provone burra, si të duni. Provone se një pikë ujë kur të bohen 6-70, një pikë ujë në kupën e kresë, është 1000 kg. 1000 kg. Tak, pika ujit, gujza në tokë. Stani. Në kom, me e prit qetrën pikë. Nuk jemi tu të bo gjo, kurgjo, një pikë ujë. Që më të bojnë, kurgjo. E qaj hoxha, njoni pi qatyve hoxhallarve, hala sot qarkullon mesin tonë. Hala qarkullon mesin tonë. Një kritikë që shtir e di që m'idhnohen shumë njerëz. Po që shka e kam bo nijet me thonë, pa e thonë se në lo. Shka me bo? Edhe kjo a ni ilet pi ileteve. Qaj hoxha hala e gjallë sot. Shoqja e atij, Çka ka pas dënimin ndryshe ka vdek. Ka vdek pi plumit. A, a strelat, ka vdek pi plumit. I ka thonë ti e ndryshe të të dënoj. Po shka, shka të të dënoj, ki hala ma letë ki. I thonë ti hun në qeli edhe rri kamkryq, s'ka me livrit, që për të qinë ke kje. Na hoxhallarë nuk i ngucim, që? E, mis më dobri ludi. Hun. Hoxha hun me nejë në qeli, kamkryq në pusuqi. Me të parët momente ka bo men. Po, s'ka në konë mëra qaq interesant. Tone dikur, kur janë bo nja një orë e gjymsë a di, ka nis me livrit. Pra të se nazë. A pa një orë, një orë, tone dikur hoxha. Ruku, dorën pak. E ma shkurt mos ta çojmë gat, kur a bo një sabah, e ka kqyrë hoxha, shka ka bre këtu mas, diçka që do me m'bo helaq, Muri i çelëm bir promoj me ja prish unazën e kurrizit. Me ja prish promoj unazën e kurrizit. Hoxha e ka morë mindilin e vet, po do me nudet ai veni aty, ai qetri me tel pi për pi matona gjë. Ja hek mindili. Po ta baj me dije që këta mos e nomo. 39 kile burri, 110 kileve për 3 muj. 39 kile burri, i, burri musliman, Burri, burri i ndershëm, burri i cili shehid ka shku për këtë din, burrin të cilën ki popull nuk di me çmu edhe sot, burri të cilit këti popull, këti njeri, veç ndonji të keqe është gati me ja përmend ndonji negativ,